persona duhet dinë që aty që konsumojnë, kush e prodhon dhe çfarë përfaqësojnë. Dhe që lidhje ka përfaqësimi kompanive pikërisht e kë ushqimi që shkon tek ata. Në këtë rast, unë po zë, do t'i përmend edhe me emra, sepse në sot nuk është jo etike për t'i përmendur të paktën këto dy kompanitë kryesore. Coca-Cola është nga prodhuesit dhe distributori më i madh i pijeve sot në botë, dhe ka të ardhur rreth 40 miliard dollar, ka një shitje prej 2 miliardësh pijesh në ditë, dhe bashkuar bashkë me kompaninë tjetër kryesore, Pepsi, që është pak më pak se ajo, dhe me përfaqësues të tjerë të pijeve soda, që thuhen apo pije të freskuese si një në popullat, i bie mesatarisht që një në dy persona të konsumojë çdo ditë një kanaçe të pijeve soda. Pra 50% në e popullatës në botë konsumon çdo ditë një pije të tillë. Megjithse Pepsi Cola është një kompani që ka 80 miliard dollar të ardhura, nuk i ka nga pijet, por i ka dhe nga ushqimi tjetri i përpunuar, se e përpunon shumë lloj ushqimesh, midis tjerave vajin e palmës, disa lloje të ndryshme patatinash dhe ushqime të tjera të ultra përpunuara. Megjithatë, sot Coca-Cola njihet në gjithë botën, pra rreth 95% të gjithë njerëzve të planetit e njohin si logo dhe si emër. Dhe në qoftë se do pinë për ditë, çdo person do pinte për ditë nga një pije Coca-Cola, pasi Coca-Cola duhet dim prodhon 3600 pije të ndryshme. Dhe po të pinte për ditë nga një, i duheshin 9 vjet të jetës tij që të mbaronte të gjitha pijet. Të dy këto kompani kryesore në 1990, në fakt në 2019, u akuzua nga avokatët e mjedisit për si dëmtuesit më të mëdhenj dhe ndonësit më të mëdhenj të plastikës. Dhe jo vetëm kaq, por Pepsi është një nga ndosit edhe të, jo vetëm të mjedisit, por edhe të shpjullëzimit dhe të ujrave, për efektin e lartë të pesticideve dhe të asaj që prodhohen në vajin e palmës. Kjo është e para. E dyta duhet të them që në planin e dytë të pijet me gaz, ose më saktë sodat, ose ky produkt pak një Coca-Colës, është një nga kompanitë më të inspiruara sot dhe më frymëzuese për kompanitë prodhimit industrial të ushqimit. Së pari për marketingun e tyre që kanë krijuar në kohë dhe kanë bërë që ky produkt të shitet në mënyrën më të lartë tyre, të hyjë deri në sistemin nervor të çdo njeriu që në momentin që do të pish diçka, duhet të kesh në mendje Coca-Cola. Dhe kompanitë kanë marrë shumë eksperiencë pikërisht nga Coca-Cola si fakt, dhe një nga faktet e dyta është që kanë marrë një frymëzim dhe një inspirim për mënyrën e shitjes të produktit. Për arsye, sepse një produkt i cili është ndërtuar totalisht në artificialitetin ti, pra i ndërtuar me kimikate, me ngjyrues, ka arritur një maksimum të shitjeve dhe një sukses të paimagjinueshëm për kompanitë të tjera. Dhe ata e kanë marrë si eksperiencë dhe po të shikosh, para disa dekadash, shumë nga këto kompani industriale, të prodhimit industrial, përdorin vetëm disa ngjyrues dhe kimikate dhe ruajtës në ushqimet e tyre.